gjo, ku e kom me di çka bëhet. Ky është zoni i Xhaferit. E, cili është menimi yt? Çka duhet me bo? Me dënu, me dënu le të kalbet në burg. Edhe ta dish more Ratko, se me atë punë që e keni bo, keni hup edhe mu. Xhafer, mos me ta pas kontrollu shpinë, edhe mos me bo qashtu te ti, a isha ardh me u anku këtu? Nga knej, ata që i keni vra, janë katunarët mi, janë fisi jem, krejt njerëz pa faj i keni vra. Masanej edhe tjetra, ju e keni ditë sakt ku e kom shpinë unë. Majstore, ajde tash kemi punu knej, se aty u kry.